hapësirë të intervistës do të flasim për hartën e regjyqësore dhe sistemin e drejtësisë. Me mua në studio është drejtori i InfoChip, Gerti Shella. Faleminderit që jeni në studion e Ora News. Faleminderit juve. Zoti Shella, fillimisht çfarë po ndodh me sistemin e drejtësisë dhe pikërisht në atë se çfarë patëm mundësi të shihnim për hartën e regjyqësore të propozuar vetëm një ditë më parë nga ministri Ulsi Manja? Në fakt, ministri, si thua, mirë priti propozimin për hartën e regjyqësore të draftuar nga Këshilli Lartë Gjyqësor dhe që me sa duket midis, po themi, qeverisë së gjyqësorit dhe qeverisë pra dega ekzekutive nuk pati as polemika, as debate lidhur me atë që, po themi, pse 12 gjykata në shkallë të parë, pse vetëm 2 gjykata të shkallës parë të situash të administratives, pra gjykata administrative, pse vetëm një gjykat apeli në të gjithë Shqipërinë për sistemin e zakonshëm. Duhet ishte një debat i cili duhet në fakt të situash të nxirrte shkëndijat e para, dje, megjithatë, kjo nuk na pengon për t'i parë, si të thuash, si aktor të interesit, objektivisht tani më edhe propozimet e mbritura në kuadër të këtij draft dokumenti që do të shqyrtohet, shpresojmë shumë me grupet e interesit. Çfarë parashikon harta e regjyqësore? Një kompetencë ligjore e KLG-s, e cila çdo 5 vjet duhet të harmonizojë hartën gjyqësore, që ka ardhur këtë 5 vjeçar, pra në vigjilje të cilit ne futemi tashmë, me propozimin për të pasur nga 22 gjykata rrethi, vetëm 12 gjykata rrethi, kryesisht në qytetet që janë qendër qarku. Nga 6 gjykata apelit zakonshëm në vetëm një gjykatë e cila pozicionohet në Tiranë, nga 6 gjykata administrative që kemi aktualisht sot, kalohet në vetëm 2 prej tyre në shkallë të parë, një në apel dhe sigurisht mandej gjykata e lartë që qëndron e pa situash e pa prekur për shkak të kësaj reforme, se është vetëm një në çdo rast. Pra, kemi një shumësi gjykatash, të cilat janë në vetvete me shumë pak gjyqtar, sidomos ato në nivel të apelit, të cilat bëhen më pak gjykata dhe në këtë mënyrë gjenerojnë një masë pak më të madhe të gjyqtarëve brenda mureve ku këta do të qarkullojnë. Dhe mund të jetë deri diku e kuptueshme motivimi për të vënë eficiencë burimet gjyqësore në gjykatat e shkallës parë, por problemi qëndron në asgjësimin e 5 gjykatave të apelit dhe lënien në këmbë të vetëm një gjykate në Tiranë, e cila jo besohet, por unë personalisht dhe për shkak të evidencave gjyqësore që për shkak të natyrës së punës duhet të analizojmë, si thua, çdo ditë, jam i bindur që do të krijojë probleme. Pse do të krijojë probleme? Gjykata e apelit është shumë e rëndësishme në kuptimin që çdo vendim gjyqësor i shkallës parë, përgjithsisht në 80% të rasteve, shkon dhe merr ankim, pasi e drejta e ankimit është një drejtë kushtetuese e garantuar në Republikën e Shqipërisë dhe palët legjitimohen të bëjnë ankim në apel nëse nuk janë të kënaqur me vendimin në shkallë të parë. Dhe përgjithsisht kështu ndodh. Çdo prurje e shkallës parë shkon në apel, që do të thotë që një gjykate vetme apeli do të duhet tashmë të jetë baseni ku do të mblidhen ankimimet nga Konispoli, Devolli, Dibra, Bulqiza, Malësi e Madhe kështu me radhë. Pra po marr, si thua, pjesën periferike të Shqipërisë për t'i dhënë një kuptim gjeografik për masës së këtij rrethi gjyqësor kombëtar, nëse mund të shprehemi kështu për jurisdiksionet e apeleve. Dhe kjo absolutisht do të krijojë problem në raport tashmë me kohën në të cilën qytetari duhet të lërë një punë, pra kosto oportune, për të ndërtuar një raport me sistemin e drejtësisë. Nga ana tjetër, kjo vendosje në një shport e të gjitha vezëve të apeleve krijon vështirësi në radhë parë për të bërë një menaxhim efikas të drejtësisë. Së treti, bën përshtypje, mund të kuptohet deri diku që me reformën në drejtësi do të kishim një eliminim të gjyqtarëve që nuk kalonin këto proceset e vlerësimit kalimtar, por kur nuk kishim menduar që do të kishim deri eliminim të institucionit të vetë gjykatës, pra të godinës. Sepse reforma është metafora se si tashmë të mbetura pa gjyqtar, këto godina nuk janë eficiente të punojnë vetëm me një gjyqtar, për shembull, por i marr apelin e Korçës. Për të bërë një gjykim në apel, përgjithsisht duhet një kolegj me 3 gjyqtar. Gjykata e apelit Korçë ka pasur 6 gjyqtar, pra 2 kolegje, dhe ishte e para që u godit nga procesi i vetingut, shumë gjyqtar u larguan, ngeli vetëm 1, pastaj 2, dhe ka një skem delegimi në funksionim që dërgon këtu gjyqtar për të prodhuar 3 në kolegj, pra në kolegjin civil dhe në kolegjin penal.
Kjo skem delegimi, në fakt, presupozohet ishte një mekanizëm i përkohshëm derisa të gjendeshe zgjidhja që kjo gjykatë të rimbushej me gjyqtar. Asnjë zgjidhje nuk u prodhua për të rimbushur këto 6 apele me gjyqtar dhe në vend që të gërmoheshe akoma apo të kërkohej me insistim gjetja e një zgjidhje ad hoc nëse doni, pra të modifikoheshin ligjet aktuale që ndoshta e bllokojnë procesin e rinovimit të trupës gjyqësore në apel pas largimit të gjyqtarëve, u shkua drejt një terapie të dytë shoku. Pra, jo vetëm gjyqtarët që nuk mund t'i zvendësojmë dot më, po hajt tashmë të eliminojmë dhe vetë gjykatën si godin. Dhe kjo reformë pa diskutim do të prodhoj kosto. Ne humbëm një numër të madh të gjyqtarëve, mirë apo keq nuk është koha për të diskutuar, por me këtë reformë tashmë ne do të humbasim një aset të jashtëzakonshëm të atyre stafeve që konsiderohen si administratorë të gjykatave, pra kancelarët e gjykatave, sekretarinë gjyqësore, arkivistikën gjyqësore, dhe të gjitha këto janë tani më asete njerëzore që dalin në lirim për shkak të reformës, pra krijojnë një kosto të papunësisë, por nga ana tjetër ato janë një hemoragji e mëtejshme e gjykatave në kuptimin që tashmë jo vetëm gjyqtar që skemi jo dhe as mundëm dot të gjejmë një skem të ripërtëritjes tyre, por po i lëm gjykata tashmë edhe pas stafet e kualifikuara të kancelarëve dhe të sekretarive gjyqësore. Këto të fundit janë në fakt shtylla themelore, pra gjykata qëndron mbi 2 shtylla ose 3 shtylla, hajde të diskutojmë, trupa gjyqësore, trupa menaxheriale dhe kancelari që bën një ndërlidhje të, po themi, të dyja proceseve përmes, si thua, hallkës administrative të kryetarit të gjykatës. Duke goditur pikërisht edhe shtyllën e dytë, unë mendoj që shumë shpejt do të gjejmë veten tonë në një situatë kontraproduktive. E gjithë situata qysh tashmë është kontraintuitive. Pra, ikën gjyqtarët. Okej, motivet nuk po i diskutojmë. Le të sjellim gjyqtarët e rinj, por duan 8 vite përvojë për sakton ligji. Dhe pikërisht kur flasim për një numër të lartë të dosjesh, siç vetë tha edhe zoti Manja. E bëra këtë parashtrim për të thënë që nuk ka rëndësi nëse janë 6 gjykata me 30 gjyqtarë së bashku, pra në të gjitha këto gjykatat e shpërndar, apo një gjykatë e vetme ku përsëri janë 30 gjyqtarë. Ngarkesa do të mbetet po ajo. Çdo më thënë ngarkesa gjyqësore dhe pse shqetësimi rritet kur ne diskutojmë impaktin mbi qytetarin të këtyre masave që po merren. Shqetësimi është i madh sepse viti 2019, 2020 dhe viti 2021, vlerësuesit të cilës ne sapo i kemi matur, tregojnë që po marrim gjykatën e apelit Tiranë. Nëse një vit më parë stoku i dosjeve apo backlogu që njihet, pra dosjet që janë në pritje të shqyrtimit gjyqësor, ishte në rangun e 16.000 dosjeve dhe ku gjykata mund të tërhiqte çështjet regjistruara nga viti 2016 për civilet dhe viti 2017 për penalet. Në vitin 2021, stoku i dosjeve u rrit në 19.400 dosje. Përsëri gjykata nuk arriti dot të kalojë për çështjet civile në vitin e ri të saj në thonjza 2018 apo 2017. Qëndron akoma në vitin 2016 puna me këto gjykata. Ka patur 19 gjyqtar, sigurisht organika e ka pasur 31, ka vetëm 6. Pra, ku 3 prej të cilëve janë akoma në proces të vetingut, edhe ky krijon kosto për eficiencën gjyqësore, pra në shkallën e 2 të gjykimit në veting, të vlerësimit kalimtar, ndërkohë që po këta 6 gjyqtarë të Tiranës janë edhe kryesisht pjesë e skemës delegimit, pra duhet jenë në Korçë, në Vlorë ose sipas rastit ku paraqitet. Qytetari është i penalizuar i madh. Pikërisht, se përmendët më herët koston që do të kenë në kohë, por mos harrojmë dhe koston financiare që do t'i detyroj pra të jenë në Tiranë për zhvillimin e një seance. Kosto financiare nga njëra anë dhe mungesa e leverdisshmërisë për të pritur një zgjidhje të arsyeshme brenda një afati të arsyeshëm të një mosmarrëveshje që ka lindur, unë mendoj që do të bëj, pra është një recet eksplozive për t'i dhënë goditjen e fundit besimit publikut që gjykatat do të rimëkëmben më në fund, edhe në, po themi, reflektim të një premtimi të madh që ju dha publikut shqiptar në vitin 2016 për reformën e drejtësi, për t'ju shërbyer atyre drejtësinë, sepse nëse nuk ka gjyqtar, por tashmë nëse nuk ka dhe kancelar, por tashmë nëse nuk ka dhe godina, unë mendoj që publiku do të reagojë ashtu në mënyrë intuitive dhe një çështje e cila fare mirë deri dje mund të zgjidhej në gjykatën administrative apo në gjykatat e faktit, ajo do të ngelet e pazgjidhur dhe nuk përjashtohet mundësia që në kushtet e aksesit të rënduar apo dhe mungesës së aksesit në organet gjyqësore,
të kemi marrjen në dorë të situatave të mosmarrveshjeve dhe të cilat mund edhe të degenerojnë apo të shkojnë në një drejtim të cilin nuk e dëshiron askush. Po, do doja që t'ju ndërprisja vetëm për një tjetër çështje. Në fakt, avokatët sot e kanë kundërshtuar me forcë duke paralajmëruar kështu edhe bojkotin e seancave. Çfarë do të sillte një gjë e tillë dhe a kanë ata të drejtë me kërkesat e tyre që qeveria të tërhiqet kështu nga kjo nismë e bërë tashmë? Avokatët janë palë që duhet konsultuar, na pëlqen apo nuk na pëlqen, në procesin e vendimarrjes se si do t'jetë harta e re gjyqësore. Madje jo vetëm avokatët duhen konsultuar, por unë mendoj që qytetarët në radhë parë, se ata janë konsumatorë të drejt për drejt të shërbimit gjyqësor, duhet gjetur një mekanizëm i konsultimit të tyre. Ne nuk mund të hedhim bast, meqense na ka ardhur dikush, po themi, nga një vend i Bashkimit Evropian, ka marrë rrogën si eksperti huaj dhe ka draftuar, po themi, këtë strategji ose këtë reformë gjyqësore, që me që e thot ai apo ajo, kjo është me patjetër e vërtet, në një kohë që mekanizmat e konsultimit publik apo parimet e qeverisë së mirë në vendimarrje të kësaj natyre kërkojnë me patjetër që jo vetëm aktorët e interesit, nuk kuptoj këtu avokatët, po pse jo dhomat e tregtisë, të cilat janë në dispjut të vazhdueshëm në raport me aktet administrative që nxjerrin drejtoria e doganës, drejtoria tatimore dhe vend drejtojnë gjykatave administrative. Nëse doni shoqata e pronarëve, sepse ne e dim që tashmë që pronat janë një nga gangrenat e atyre çështjeve që mezi shkoliten, pra mezi largohen dhe evadohen nga sistemi gjyqësor, pra nga gjykatat. Po nëse doni akoma, unë do të ftoja me patjetër të konsultoheshin, pse jo një kategori e tërë pensionistësh, të cilët janë kategoria më e pa privilegjuar dhe që dergjet, pra zvaritet sistematikisht në dyert e gjykatave për të marrë një ekuivalentim pensioni. Ju sjell një fakt, 40.000 dosje është backlogu në gjykatën e lartë dhe 50% e tyre janë çështje për ekuivalentim të pensionit. Këta janë njerëz në moshë, siç mund të kuptohet lehtësisht, pra nuk janë të rinj që në një moment dolën në pension edhe po presin të marrin 2.000 lekë apo 3.000 lekë më shumë. Kështu që thënë të gjitha këto grupe interesi nuk mund ta gjejnë veten e tyre jo vetëm jashtë gjykatave, por dhe jashtë vendimarrjes për atë se ku duhet e gjykata që ai drejtohet për të marrë në këtë mënyrë apo për të ushtruar të drejtën kushtetuese për të shkuar në gjykat, për t'u shërbyer drejtësia që kushtetuta e tij ja garanton. Pra nuk duhet jetë një proces i mbyllur. Nëse është proces i hapur, unë kam bindje që do të gjenden zgjidhjet. Nuk është e qortueshme, do thosha, aq shumë kompaksimi në vetëm 12 rrethe gjyqësore në shkallë të parë krahasimisht me 22 që kemi tashmë, por nga ana tjetër, kur flasim për apelet, duhet kemi parasysh që Shqipëria është vërtet e vogël, vërtet ka rrugë, por ju e shikoni, njerëzit shkojnë për një drek dhe përplasen me makinë. Vdesin ja ashtu, domethënë, për arsye nga më të pabesueshmet. Tani imagjinoni që ne të gjenerojmë vetëm për Tiranën një trafik të atill të situash qoftë avokatëve, pavarësisht bojkotojnë apo jo, qoftë atyre që janë palë ndërgjyse, për të ardhur këtu poshtë tek gjykata jonë e apelit, e cila do të prodhonte një prashe pa imagjinueshme ajo që mund të ndodhë në një super gjykat, po e quajmë edhe kështu me ato gjyqtarë që kanë ngelur lart e poshtë dhe grupohen tashmë në një gjykat. Duhen pyetur qytetarët e Durrësit nëse vërtet ata duan që të ngelen pa një gjykat apeli në rrethin e tyre, por unë mendoj që duhen pyetur qytetarët e Shkodrës, përdoruesit e gjykatës, në Gjirokastër, në Vlorë, në Korçë, sepse ne për fatin e mirë kemi krijuar tashmë një traditë e cila për nga vetë natyra, traditat sociale nuk shkulen, po themi mbaroi viti kalendarik nesër, fillojmë vitin e ri dhe po krijojmë zakone të reja dhe komportime të reja. Për të gjitha këto arsye, unë kam besim që nëse konsultimi hapet dhe ai bëhet i sinqert, por nga ana tjetër, nëse hapet pikë së pari vizioni, pra çfarë po e detyron më së shumti kolegjën për të cilën kam keqardhje që ndodhet në këtë pozitë të vështirë sot, sepse ajo duhet të ishte me të gjitha mjetet e duhura për të bërë një vendimarrje të harmonizuar, efikase dhe që është në harmoni me interesin publik. Po e shikojmë që është e sforcuar në këto vendimarrje që, si të thuash, hedh në diskutimin publik. Dhe unë mendoj që është e sforcuar për shkak se ligji për organizimin gjyqësor thotë, nuk mund të kemi gjykat apeli në Republikën e Shqipërisë me më pak se 10 gjyqtar. Ne sot të gjitha gjykatat e apelit, përfshirë ato të Tiranës, e kemi me më pak se sa kriteri ligjor të përcaktuar. Dhe mendoj që këtu është motivimi i parë, lere çfarë thotë ky studimi që kishin bërë këta ekspertët e huaj, që jo po Suedia kështu, jo po Moldavia kështu, janë informacione pak të besueshme, do të thosha, dhe nuk duhen marrë
në konsiderat ashtu, vetëm sepse thuhen nga dikush, por duhen validuar dhe vlerësuar. Ç'dua të them me këtë? Në kushtet kur Gjykata e Apelit Tiranë ka vetëm 6 gjyqtar, kur norma ligjore për një gjykatë çfarëdo apeli ka qenë 10. Dhe në kushtet kur në Shkodër kanë ngelur 5, në Durrës kemi 4+1, në Korçë 2 me një skem delegimi e kështu me radhë, Gjirokastër 3 në mos gaboj, ne mund ta kuptojmë motivin. Këta veç e veç nuk e bëjnë dot një gjykatë sipas kriterit ligjor të përcaktuar dhe në këtë mënyrë gjejmë një zgjidhje deux ex machina, pra që na përshtatet, e thënë më thjesht, dhe që i marrim çka mbetur 5-6 kokra, i vendosim në një gjykatë dhe duket si më e madhe, pra bëhet një buqet më, si thua, më e dukshme. Po kështu dhe me sistemin e gjykatave administrative, që për mendimin tim Pikërisht, flasim për dy, kryeqytetin dhe në Lushnjë. Kryeqyteti dhe Lushnja. Dikush mund të thotë pse Lushnja ose pse jo Fieri, fjala vjen. Gjykatat administrative janë të penalizuarat e mëdha nga i gjithë procesi që po kalon tashmë, jo vetëm sistemi gjyqësor, por nga ana tjetër dhe mungesa e trupës gjyqësore. Këto gjykata në fakt që në vitin 2013 kur u krijuan, nuk patën fatin e mirë që të kenë një trup gjyqësore, sikurse kanë qenë parashikuara kriteret në dekretin e Presidentit të Republikës. Për shembull Shkodra nga 4 mori vetëm 2, gjithashtu Korça nga 4 mori 2. Tirana pati një numër më të madh gjyqtarësh, por këtu janë shumë institucione publike që nxjerrin shumë akte që bien në konflikt dhe që shkojnë në gjykatë për të kaluar më pas me një gjykatë apeli që kishte fillimisht 7 dhe shkoi 13, tashmë ajo ka ngelur me 6 antar, me 5 antar në mos gaboj. Pra, ç'dua të them me këtë? Fuqia që i dhan publikut apo individit për të atakuar në gjykatë, mosmarrveshjen me shtetin. Pra, kur palë ndërgjyse ishte administrata publike, ne këtë fuqi e kemi asgjësuar. E asgjësuan fillimisht duke i hequr të drejtën gjykatave administrative të marrin në shqyrtim çështjet e punës, lanë vetëm në punësin civil, dhe asgjësuam tashmë duke i kompaktësuar këto në 2 gjykata që nuk besoj se do të vejë njeri, aq më tepër kur tashmë e dim që në gjykatat administrative të apelit janë në mos gaboj diku rreth 12.000 dosje gjyqësore që presin shqyrtimin dhe që fillon radha nga viti 2016. Thënë të gjitha këto, publiku është i penalizuar edhe pa reformën e rrethave gjyqësore. Me heqjen tashmë jo vetëm të gjyqtarëve, por me eliminimin edhe të gjykatave fizike, unë mendoj që për publikun lind me të vërtet një moment dramatik i cili duhet na shqetësojë. Qartë. Zoti Çella, faleminderit që ishit në studio për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit juve për mundësinë.